Mashtrimi me anë të dokumenteve është një formë e zakonshme korrupsioni në Shqipëri, që kërcënon integritetin e vizave dhe pasaportave të SBA-s, si dhe lehtëson krimet monstruoze të kontrabandës dhe trafikimit të njerëzve. Shërbimi i sigurisë diplomatike DSS të SBA-s është në vijën e parë të përpjekjeve për të ndaluar atë. DSS heton krimet që lidhen me pasaportat dhe vizat në Shtetet e Bashkuara dhe kudo në botë, përfshirë Shqipërinë. Agjentët dhe hetuesit e posaçëm dhe analistët e DSS punojnë në mbi 270 ambasada dhe konsullata të SBA-s në mbi 170 vende. Në ambasadën e SBA-s në Tiranë, agjentët dhe hetuesit e posaçëm në partneritet me policinë e shtetit dhe prokurorët punojnë për të gjurmuar dhe shkurajuar mashtrimin me anë të dokumenteve dhe për të sjellë përpara drejtësisë kriminalët përgjegjës për prodhimin, përhapjen dhe blerjen e tyre. Nëpërmjet partneritetit të ngushtë SBA Shqipëri, agjentët e DSS kanë shkatruar disa rrjete të dokumenteve të rreme, duke çuar në arrestime dhe ndjekje penale të shumëfishta. Hetuesit e DSS për kontrabandën e personave kanë ekspozuar korrupsionin brenda forcave të policisë dhe aparatit të sigurisë aeroportit. Këto hetime po ashtu kanë çuar në arrestime, largim nga detyrat e zyrtarëve të korruptuar me autoritet, si dhe vendime të tjera disiplinore kundër zyrtarëve të lartë policor. Agjentët e DSS-së së bashku me zyrtar nga Policia e Migracionit dhe Kufirit kanë kryer trajnime në 80% të pikave të kalimit të kufirit në Shqipëri. Këto trajnime ndihmojnë policinë e shtetit për të identifikuar më mirë dokumente udhëtimi false dhe të rreme, siguruar më mirë kufit e Shqipërisë, gjurmuar dhe zbrapsur trafikun e klandestinëve, si dhe kryer hetime për të identifikuar zyrtarët e korruptuar që i kanë lëshuar apo kanë lejuar lëshimin e tyre. Është korrupsion të kryesh mashtrim me anë të dokumenteve. Është edhe krim. Viktimat e kontrabandës dhe trafikimit paguajnë çmimin më të lartë për mashtrimin me anë të dokumenteve. Agjentët dhe hetuesit e DSS në ambasadën e SBA-s do të vazhdojnë të mbështesin policinë e shtetit për të identifikuar individët e korruptuar, të përfshirë në sigurimin, shitjen dhe blerjen e dokumenteve mashtruese.